ai zëvendësi policisë, po, po di umë në shtë. A, no, zëtë në të mërina. Ka do që keni fitu ti, merre, me më gubë. Ja, ati avone, ja, ati avone, se e kom gjallin më të mirin. Êshtë koha, për fundimtare, ajo me që, se ti. Hajde, e mora. Se fitu e si, se fitu e si, ja. O, njëri mikrofoni, këtë në rana fatura. Fituesi, ose fituesja, e ultimit në mien është qëta këshyri faturë nëse e kua mirë ose në regu? Po, bile fix kështu e paske, për pak. Aji është... Albin Marina Mish! Bine boj! Albin, urime, urime Albin! Albin Marina po shkon, ha? Aj, dhja vjena. Shkoj? Albinë, atua, ka të doshë pas. Albinë, në Vjenë. Ka lavit të ndërë në qytetin. E da shumë isë. Po. Kështu që, op. Ana, nëse mundurim ka mirë me drejtu numre e telefonit, po e largohim në pamjen që të thrasim. Po. Në bëton, a ke Albinë? Numre e telefonit për drejtojmë, se mundurim me i tjenë telefon që të fitusin e... uskimit në Vjenë. Pra, klavish dhije që jam të ekspozua dhe numërin, shtu që i du të emrin. Hana, emrin dhe her, emrin. E qitë një ndalje. Albin, Albin Marina. Albin Marina, okej. A përshjet qytetit ato ja diçka, jo? Qytetit, vish një sekund. Jo, së përshjet. A përshjet mu? Që ndështë tam fatur, aty shkrun? Ajo, shkun mre qytetit, këtu nëjë kam fatur, jo. Ajo, vala, tra klavim fatur nuk shkrun. A kjo personi nuk pas ka të regua Albine, se nga... Në kushtrimi po dhëtë është nga vrakë e mija. Ok, numrin e kemi morë, tash po e prasim, qëndrome ne aty. Edhe... Qëndrome ne aty. Ok. Po, qëndrome e mjodë, va? Të thonë, ona rrime neve, edhe vjen trakla. Qëndrome ne aty. Qëndro. Që e zonin pak regjë? Unoni. Shëndetje. Unoni. Mirisa. Apo flas me Albin Marinën? Po, me kon? Albin Marinën. Jo, me Refki Marinën po flet. E kush është Albin Marina? Qa e ki Albin Marinën të? Djali jem është, furno, pse? A është shumë i vogël Albinia? Jo, Albini është 25 vjetë. A, sa onë, më shatari jem i koka Albini. E pse ka shkru numrin e juj aty në Lojsh Përblyse? Për shpërblyse, numërin tem? Po. Vëlla, qka do që keni fitu ti, merre. Me më gubë. Ja, ati avone, ja ati avone, se e kom gjallin më të mirin. Ovis, a din qëfar shpërblimi është? A? A din qëfar shpërblimi është? Jo, përbis. E, na jemi prej televizionit Duka Gjini, momentalisht jemi duke realizu loje shpërblyse të kastratit, drejt për drejt. Edhe... O që aty morëm naftë vazhdimisht me që aty. E, kështu që e keni fitu udhëtimin për shift në Vjenë. Ju ta kona në Vjenë, me shku në Vjenë një shëtitje të mirë. Kështu që ja vlenë edhe ju me shku në vendjallit. Sa ditë, si është kërej, une jam shtesh vete ju aty në emisione, pak të vinë ashtë a i zadhenë si policisë, po të një u në shtë. A, no, zëtë në të Marina. Më shkaj mendja. Më në gjënë të ju që aty, a dhe si ju në bashkë, a dhe si. Bo, jo, më shkaj mendja njerë, po thash në dështë ta ka dhe dykush tjetë, Refki Marina, kështu që vjen mirë që e keni fitu, zëtëri Refki, apo vendos ju me shku atje. Le djali ka pun dhe veta. Valoj, tash unë kësha pas zinë, djali nash në shkojnë. Si dhe që tjetë, ju si familje... Ju keni fitu si familje, kështu që urime edhe njëherë, edhe fat... Sa veta do të nërtua që ju shkojnë? Qift është, për qift. A? Për qift. Qift, a? Po. Sa vit? Po, kështu që kastrati ka mi ju kontaktu, mi ju japë krejt detajet, edhe me rëndësi është që keni fitu. Urime! Këni me bo një përshimë njërë.